se çfarë do të ndodhte. Me qartë. Dhe kjo është përgjegjësi, dhe për këto dy arsye unë besoj që kryeministri ka argumentin që të ta lironte nga detyra dhe të krijonte të merrte aty ose të vendoste një figurë të re e cila ishte e pa kompromentuar në marrëdhëniet ndërkombëtare apo në komunikimin okay, ndërkombëtar. Okej, meqense përmendët, kalojmë pak edhe te çështja e pronave të ushtrisë për të cilën ju edhe pastaj flasim pak edhe për figurën e re, meqense ju e njihni zotin Meçollari, zotin Igliasani. Pronat e ushtrisë, ju keni paditur në SPAK. Zonja Gjaçka është thirrur për të dëshmuar. Çfarë e lidh zonjën Gjaçka me këtë privatizim? Bëhet fjalë për privatizimin, jo për privatizimin, për dhënien me qira të bazës detare të Sarandës. Që është dhënë në kohën kur? Kur ka qenë zonja Gjaçka. Zonja Gjaçka, bashkë me shefin e shtabit përgjithshëm, i kanë këshilluar Ministrisë së Financave që të lidhë kontratën për të gjithë bazën, për 4 hektarë, pasi kjo nuk cënon operacionalitetin e forcës detare. Por, në pikpamja e legislacionit ushtarak, një dekret i presidentit është më i rëndësishëm se sa një vendim i këshillit ministrave. Dhe procedura nuk i lejon të jepet një bazë ushtarake me qira, kur ajo është në listën e planit të vrapjes dhe vendosjes të miratuar nga presidenti. Në këto kushte, firmosja e kësaj kontrate, nxjerrja e VKM-s dhe firmosja e kontratës ishin në shkelje të ligjit dhe të një vendimi gjykatës kushtetuese që lidhet me pronën planit vrapjes. Pasi nuk u bën në bazë të procedurës që parashikon legjislacioni për forcat e armatosura, por u bën në bazë të një VKM-je që lidhet me dhënien me qira, por kjo bëhet për pronat të cilat nuk janë në inventar, nuk janë në përdorim të forcës armatosë. Dhe këtu lindi problemi. Në fakt, çështja e bazës Sarandës është një çështje pak e komplikuar, sepse në atë periudhë forca detare nuk është se neglizhoi totalisht ose e mohoi, e hodhi poshtë propozimin. Vendosën forcat detare dha një zgjidhje kompromisi, ku të mos cënoheshin kapacitetet e forcat detare, po të mos cënohej dhe investimi strategjik. Por, dhe kjo ishte një zgjidhje të cilën në fakt e kishte ofruar vetë firma. Por, zonja Gjaçka, duke shkelur një dakordësi që ishte bërë me një grup ushtarakësh, vendosi që ta japi të gjithë duke ikur me idenë të përfitojmë gjithë shka.